Dhe ja kur i kthehemi këtu në studio, sepse në fakt kam pritur pranë nesh i ftuari i radhës, sigurisht ai është në radhë të parë një koleg. Shumë përshëndetje. Alban Musa, moderator, aktor, sigurisht, dhe mbi të gjitha i ftuari i Suada Dacit, apo i gjithë tavolinën, se o ta vëmë poshtë këtu sot, do t'i themi. Ore, si a bëre njëherë, si a bëre, sepse prej vitesh, do t'a themi, në ekran Albani, na ka sjellë programe nga më të ndryshme, duke bërë kështu një emër shumë i dashur për publikun. Prej disa sezonesh, na zgjon çdo mëngjes me programin e tij, por kudo ku ka punuar, të gjithë kanë mendim shumë pozitiv për të, apo jo? Apo jo? Apo jo? Ku di unë shkreti, nuk e di. Mirë një vetëm. Unë kështu një vetëm si të pastër. Krahas punës Albani është një baba dhe bashkëshorti i dedikuar, për këtë duhet pyesim gruan. Fakt, po e kemi thënë. Ku her pas here ndan me publikun momente nga përditshmëria e tij. Sot e kemi në studio për të na folur për gjitha këto dhe për të na folur se si një ditë të bukur tha, a tani do të dobësohen. Jo, se thash unë, e thamë mjeku. E thamë doktorja. E thamë doktorja. Po ima, tani, unë ose vuaj nga ndo një gjë që nuk e shove të ndime, po mua nuk më duke si kur kam... Dhe bënë, kam bërë një rënje modeste. Ka mund disa fotot të tuat kërë që shumë shëndosh. Po jo, po ti, mos më... E kupton? E kupton? Jo, i kemi. E me ndon ti? I kemi. Qiko, Suada, nuk duhet të thënë të gjitha në ekran. Më kupto gjitha fotot. Probleme shëndetësore, unë kam thënë gjithmonë që nëse do dobësohesh ose do merja përsipër që të bëja një lloj reduktimi të peshës time, do ishte jo për çështje estetike, jo për çështje televizive, punës time të përditshme, po për çështje shëndetësore. Po. Edhe fatkeqësisht erdhi kjo ditë që për çështje shëndetësore, për shkak të një problemi me shtyllën, po, shtylla... Shtyllën e lagjë. Shtyllën e, tha doktori, tha, e shek të shtyllën? Shtyllën e lagjë. Shtyllën e lagjë. Shtyllën e lagjë. Shtyllën e lagjë. Më së mbështet më të se ke shtramuar. Së mban më, tha. Është shtramuar, tha, nuk të mban më, kështu që ndroj qik muhabetin se ke mirë. Edhe, të tyrimisht, fillova të ulja pak peshën. Kaq. Ne si jemi me dietën, se di që keq jemi. I ke bërë një telefon para ca kohësh, i the që do takohemi pas shumë, pas sa kohësh jeni takuar. Me dietën, unë dhe dieta, nuk u takuam kurrë deri këto ditë faktikisht. Kisha që në vitet 90 që dieta kërkonte takim. I bëjë të kërkonte takim, thoshte, ore, kur të takohemi, ja sot në nisër. Ja sot, emigroja unë, dieta aty ishte. Thjesht nuk donte. Doja unë, s'donte dieta, po më në fund u puqem. Palestra, palestra që është sukses? Po është sukses zeza, më unë me zërë për e balonin do vtesa aty. Kure mërë Albani në orën 2, Fjodora është në palestra. Fjodora mërë të palestra nuk e ka problem fara, të punë nuk ma divuaj tjenë mua. Êshtë... Jo, se divuaj tjenë? Me thëmë të drejtëm në dua palestra. Ja, pra e shikon, nuk ma divuaj tjenë, nuk ma divuaj tjenë. Dhe Fjodora është njëri që e do pa... Ju e do një palestrën? Ti për vrap në ti s'po të pyes. Respekt. Ne kemi një soi më lumë nga një anë. Nini duhet të ketë humbur minimalisht 10 kg vet, minimalisht. I ke hequr? Po. E pasi hoqe. Po. Ma thuaj pak, më vuaj të pa, kush vuaj ti më shumë? Nuk i kam hequr palestër, i kam hequr me regjim ushqim. Jo, regjim kam bërë unë. Dhe unë arsye shëndetësore më së shumti sesa estetike. Edhe ti më shtyllën. I ka dhe gjyra të tjera. Me drita, jo me shtyllën, jo me shtyllën. Jo, regjim ushqimor, jo palestra, nuk më ka të tjera, palestra dhe mua. Një gjë që ne japim me sa shumë bukur që ti mund vjesh në pesh, por në fund ditës kjo nuk duhet të ndikoj në personalitet. Dhe mua më bezdis pa kjo ku njerëzit të thonë, ua, sa mirë kje bërë që ke rënë, sepse ti nuk e di kur pëse ka rënë a i personi. Dhe mund tjetë një komend nga njerë dhe delikat për diko, ose kur shtonë në pesh, që ua, po ti që bënë, kuptan nuk... Po ne të bëjmë grupën kështu zakonisht, më thënë si popullë. U sa e shëndosh, u sa e dëfsuar, të dyja nuk gjejmë dot nesër. Nuk ka një balancë të ardhi, jo, as pak. Ishte një nga për fan, para pak ditë ndora një në TikTok që thash. Je shëndoshur, nuk je mirë. Ha pak, je okay. Gjithmonë ka një tyrë tjetër. Do të thënë problem është, problem. Si karar popullit. Si karar ky populli jon, po ti me veten a ke gjetur karar si ndihesh tani? Po un nuk jam dobësuar aq shumë, vazhdoj mendoj për në që të jem në pikun. Un kam bërë një lloj reduktimi, le ta quajm, për këtë arsye, reduktimi të ushqimeve, kam bërë një përzjedhje me ndihmë sigurisht të
nutricionistëve, patjetër jo nutricionist, më kanë ndjekur nutricionist, doktoresha Albana, dhe sigurisht un kam qenë gjithkohon në kontroll për të ndryshuar regjimin ushqimor, kanë ndryshuar gjithçka tekun për regjim ushqimor. Kjo s'do të thotë që ndonjëherë nuk e ngjyem gishtin, po prapë se prapë nuk e kam për pushime si të mos. Kam thënë vetes do e bëj një cheating day, pra të shtunet. Ajo është e shëndetshme. Do thuash no, Fjodor, sa i bën emisionin gatimit. Ajo është shumë mirë për trurin. Do thuash si se mos ditët e tjera jam më mirë, po përpiqem gjithsesi, përpiqem. Ndryshe flet trupi yt. Le të shkojmë pak tek emisioni dhe tek përditshmëria tek mëngjesi. Ka patur ndonjë moment që edhe aty po themi kene ndjerë nevojën të afusësh në dietë emisionin, sepse u bëkoj që po merresh me të. Në aspektin e ndryshimit, formatit, sezoni i ri televiziv, kontentit, përmbajtjes. Varet. Do më thënë, nëse flasim për këtë program që jam aktualisht, në ABC, emisioni mëngjesit. Po, emisioni i paradites, do ta quaj unë, sepse është 9:11. Ok, çdo sezon mundohemi të t'i bëjmë një lloj refreshi, t'i bëjmë një lloj rifreskimi, gjëra të vogla që nuk e ndryshojnë boshtin e programit, sepse kur është krijuar programi, është krijuar në bazën e një boshti. Boshti është ky, pra ka po, programi është i përbashkët, se programi që bëjun është pak i më i komplikuar, me gjithë respektin, sepse është 4 orë program, 2 orë i bën Enkeldemi, 2 orë i bëjun, dhe është kështu pak i ndërthurur. Megjithatë jemi autonom të dy në dy hapësirat tona. Keli ka hapësirën e vet, ndërkohë unë hapësirën time kam më shumë të fokusuar tek cooking, lifestyle, showbiz ndonjëherë, tematika cilat janë sociale, po, duke ja përshtatur audiencës. Sigurisht, pak më shtop. Kush preferohet më shumë dhe si mos preferohet nga këtë nga Keli? Keli, patjetër që Keli, ajo nuk diskuton. Merret me Kelin, po të them që Keli është, Keli është. Është do jetë. E kava programet që ke bërë, ke filluar që para shumë vite, 20 vite në media. Ku ke më të preferuar dhe ke nisur me programe darke, që nga të vaja e famshme. Sa vite kam më mundu pa të bëj pak a shumë në të njëjtën periudhë kemi nisur bashkë. Në 2000 sa i bie? 4, 5, 4? E, të kam futur. Kjo, nise, që si ka kjo, rëndësishme është që kam filluar në një televizion që unë mendoj që ka qenë mëma e shumë programeve, për shumë njerëzve, të cilët sot janë në media. Të vaja. Po, të vaja. Në të njëtë në kohë kemi qenë të vali, pa të vaja, po. Në ajo periudhë. Betëm që unë kam qenë, dhe më dhe isha në periudhën, kur të vaja kështë të filluar pak. Po, të mbis të shkëllqimin. Po, e vërtet është. Me gjitha të ka qenë një vënd shumë i mirë, unë kam mësuar shumë. Aty ka qenë dalja ime e parë. Po. Dalja ime e parë televizive, ka qenë aty. Në të vabë. Bandi, qëfar viti e diplomuar në akademi? Në akademi në 2008. Po, në 2008. Pa, televizioni ka njësur më për para. Po. Televizioni ka shkuar paralelisht. Unë kam patur fatin e madhë, se për mendimit im është fat, që të kisha mundësi të bëja të dyja. Të më të bëja dhe aktrimin, të mos e lija dashurin time më të madhe, që është aktrimin, me thënë të drejtën. Dhe mos lija as televizionin, që ishte në fund të fundit po prap një dashuri, por edhe një burim jetese. Pa tjetër, se me aktrim këtu nuk është se jetohet. Po ke luajtur një film, e shkëputa atë moment, e ke shumë i dobët. Unë kam luajtur shumë kush i dobët. Unë i dobët? Ja duhet të ndjekim. Qërës ishte ke? Sot të pasfishuar në sfidën për para dhe pas. Për para dhe pas. Pse, qëka gjetur? Sa da gjejmë atë filmin? Të merë mali, po fillem po bëjmë shumë filma në Shqipëri. Kanë ardhë ftesa, qoftë dhe për seriale, po. Jo, unë nuk jam aktor. Kështë profilizuar të një tek televizion? Jo, kam bërë dhe teatr, gjatë gjithë kohës, për jam profilizuar më shumë tek teatri. Jam dhënë më shumë të teatri, jam më shumë aktor karaktere, që quajmë. Që jam aktor që fokuso më shumë tek pjesa e karaktereve teatrore, se sa tek pjesa e filmit apo e serialeve televizive. Kështu e kam zgjedhur, më shijon goxha. Pa edhe të lejon më shumë të tërë vetë prosh, mund dalësh me një batutë, mund t'japësh më shumë nga vetja teatri, se nga një ai skenari një... Jo, po varet, ajo varet nga pjesa që poluan, vepra që poluan. Absolutisht. Dhe ka ca konvencione skenike cilat stëllon televizësh mizën. Absolutisht. Komedit më së shumti në karierën të ndër? Po, komedit. Ti ke pasur shumë, ka që një periudhë që ke luajtur shumë në Metropol, kryesisht. Pse jo tani? Se kam përshtypjen që ti je edhe shumë selektiv, se unë e di që të vinë ftesa, po qfarë? Jam selektiv, është një zgjedhje imja, nuk dua të
bëj çfarë do lloj shfaqjeje. Dua të bëj shfaqje që unë mendoj që është e përshtatshme për mua se varet karakteri. Që është karakteri im. Të rrimë më rrimë mirë se ti është në karakter të unë gjem vetë. Jam shumë dakord. Luksin të zgjedhësh. Është luks. Është shumë luks. Po, patjetër, sepse nuk e ke edhe profesionin tënd person. Primarkush. Po ku e ke marrë ti këtë? O, zot i madh! Ja pra, ja pra të dashur miq, që edhe unë dikur kam patur një bel. Aty kam bel. Aty jam fëmijë fare, aty do të jem, kam në vit parë në shkollë akademi, në akademi 19-20 vjeç. Shumë nuk është e një feshë. Ashtu, o? E kuftoni të më thënë? Kjo mund ke qenë për ju la ime më... Më e dobet. Më fit i thënë. Kaq ishte. Pastaj. Pun muaj. Me gjitha, Alvan vazhdojmë dhe me dublimet. A, kjo është puna që unë e bëj vetëm për pasion. Shumë dashuri. Është një punë shumë e bukur. Ja, shumë e vështirë. E kemi dhe ndoshta ta gjendë ta. Dëshirat e tua do plotësohen sepse unë jam Leon Zhu. Oh, një djalë i thjeshtë. E po, djalë i thjeshtë kjo besoj. Alvani dhe i jetë son personajit që dublon, kjo është shumë e fort. Po nuk i bërë këshu, pëse po nuk ja del dot. Kjo është super në Netflix, është super film, aq i bukur, sa unë sa e pash, i thashat qunave të cilët merën me këtë punë, thashat, kjo është rol për mua. Kjo është rol për mua, se është edhe karakteri, ka të bëj shumë kur të përshtatet edhe karakteri, dhe është fix i prerë për mua. Jam kënaqur shumë atë. Ja, vajmënd. Është e vështirë. Sepse në qëfë se ti ma këtërimin vetë si fizikë edhe interpreton, aty ke vetëm zërin dhe duhet t'japësh maksimumin për mendimin tim. Është shumë e vështirë, sepse duhet kapësh sinkronin, duhet kapësh direkt edhe tempin, tempi këthet, duhet ta kapësh në gjurimin e dur, ka shumë gjëra, je bosh, aty nuk ke ndërveprim me partner, ke ndërveprim me mikrofonin. Është e komplikuar, është e lodhshme, sepse ti futesh... O, që më zori ma kjo, ba. Për sforcën që ka, jo. Tamë për pasion, pra. Jo, kjo është tamam për pasion. Kjo është vërtet për knajsi. Jo, ka qënë dikur, gogja e paguar, dhe e punuar. Dikur ka qënë një burim shumë i mirë të ardhurash për studentët në Akademinë e Arteve. Flas në atë kokur kam qënë edhe unë, su në atër kam njës, jam një ndër aktore të farë. Sepse në fakt, duhet ke qënë studio Gjesi, Kjo dora ka qenë 1000 lek rreshti. Dhe bëheshin goxha rreshta. Për studentët ka qenë shumë mirë. Realisht paguar. Tani nuk janë pagesat e njëjta, megjithatë është një punë që është shumë e bukur, është një punë që ngelet. Dhe kjo është e bukur, se ngelet. Do jetë aty përgjithmonë. Mila e ka kuptuar ndonjëherë zërin? E ka kuptuar zërin e bashkë. Sa e di direkte? Po, po. Ti shihni bashkë? Po, i shohim bashkë. Këtë filmin për shembull e kemi parë bashkë, kemi parë disa filma të tjerë të cilët unë kam dubluar dhe e njeh pa diskutim që e njeh zërin. Si jeti si babi si natyrë? Shumë shëmbullor, më lejo të ta them. Ashtu po. Nuk e di. Unë mundohem. Domethënë unë mundohem. Çfarë bën një babë shëmbullor? Se unë për shembull jam një katastrofë. Ja, nuk është e vërtet. Një baba shëmbullor, mendoj unë, e bën fakti që ti duhet t'i qesh fëmijën. Po e dëgjove fëmijën tëndë, besoj që gjithçka shkon, si që thotë popullin, vaj. Përgjithsisht në kohra që ne jetojmë, jemi të mësuar që jemi gjithkohës të kapur pas teknologjisë, punat, po e tjerë, dhe nuk ja u vëmë më veshin fëmijëve tanë. Nuk i dëgjojmë, nuk përshtatemi me ta, se duhet përshtatesh edhe me fëmin, nuk duhet vetëm ai të vitë këti, duhet shkosh edhe ti tek ai, dhe nëse e bëjmë këtë, kam përshtypjen që je një prind, nuk po e ndaj as baba, as mama, je një prind shëmbullor. Nuk po flas pastaj për pjesën tjetër se shumë kush që është duke na ndjekur do thotë një baba shëmbullor është ai që çon lekun në shtëpi, që mban etj. Shiko tani, këto janë nevojat janë tjetër gjë, është tjetër gjë. Komunikimi. Unë kam përshtypjen, unë komunikoj, unë e kam suar ti me bi, Milën, gjithmonë të komunikoj me të. Pra kjo është këshilla më e mirë që jep ti vajzës, të flasit. Të flasit, të dëgjosh. Po, të dëgjosh njërë tjetër. Amila, se e ka një shumë bukur, po ja kemi shkurtuar. Shiko, tani, në fakt ja kemi zjatur, sepse që kur është në gjizur a i fmi, ka qënë për Mila. Oke. Tani, rrugës tamë, po t'i shtojme dhe një ase, Alban, Anisa, hajtë më. Po, hajtë dhe rrugës. Po, edhe ajo, po, e po. Edhe ashtuam edhe një a, edhe doli, ishte një emër për të shumë i bukur që i në gjiti. Kush jeshtë të janë tja, po përshkëshotja? Ekskluziviteti imi, me anë, me emër një amaron, emër një kam vendosur unë,
sigurisht me pëlqimin e bashkëshortit, nuk diskutohet, se ne nuk jemi nga ata që... Po, marrëdhëniet përcaktuese janë. Kam bërë unë. E, pra, unë e kam bërë. Ti asgjë s'ke bërë. Po si burr si e si babi e morën vesh? Bashkëshort? Si burr duhet ta pyesni anisën. Unë... E ke pyetur? Për të mirë, për të mirë, më vjen, nuk e di, domethënë. Edhe më thon... si bashkëshort është shumë mirë. Domethënë, është e di, e di se është shumë, shumë mirë ashtu vullall, ja kështu, ha. Jo, jo, Albani ka një gjë që ka një gjë që nuk shkon. Ka një gjë, po nuk e di se çfarë është akoma. Është shumë mirë. Po jemi shumë miq të mirë, më njoh edhe Anisën edhe prandaj e thot me kompetencë. Jo, se kam të keqen nga brenda unë. Ka marrë gjirimin nga Anisa, se sot kemi domethënë përgjithësi të fundit kemi pasur në tavolinë bashkëshort apo bashkëhetues apo të cilët përfshihen në të gjitha gjërat, në punët e shtëpisë, në larjen e enëve, në domethënë mendon që ka ndryshuar koncepti për mashkullin shqiptar që domethënë janë bërë djemt, janë bërë shumë herë më prezent në familje, në impenjimet, në jo vetëm atë rolin që ka pas si statistikë që burri shkon në punë, që cilët ardhurat për familjen dhe se sot me një njerëz që punon është çike vështirë shiko. Sigurisht, unë mendoj që ka ndryshuar shumë. Të dy dhe me nga dy punë. Absolutisht. Jo, e ndajnë jo vetëm lodhjen, po e ndajnë përgjegjësinë. Përgjegjësinë. E ndajnë detyrat pa diskutim. Unë për veten time unë i bëj që të gjitha. Domethënë jap një dorë bashkëshortes, si thua, mbajmë njëri tjetrin. Që do thot kur ajo është duke u marr me gatimin, unë jam duke u marr me gocën. Kur unë jam duke u marr me, diun, me diçka tjetër, me fshirin ose me larjen e pijatave, bekuaj qoftë ajo që ka shpikuar lavastoviljen, ajo është duke u marr, diun, me një gjë tjetër, me kurosjen. E kurosja nuk e bëj dot. Vetëm këtë nuk jo, e kam tentuar, po nuk e di, më ngjisin i djega ato gjërat, nuk më funksionon. Edhe kam një problem shumë madh me pijatat. Edhe jo, kam një problem me pijatat. Me pijatat kam një problem, nuk është se kam problem për t'i lar. Thjesht pastaj nuk e jo kur i var për t'u varë, nuk më rri. Ke kot impenjohesh në shtëpi apo je zënë me punën? Jo, e gjej kot. E gjej kot. E sistemuar ditën në mënyrë të tillë që të favorizon është edhe emisioni para ditës. Patjetër, është të bë punën përpara dhe pastaj pas ditën e menaxhon vetë. Është po, jo, është e vërtetë kjo. Është e vërtetë që ti jep një lloj dore kur je në emision para ditës, mbaron emisionin, ke përcaktuar gjëra. Shumë për të dedikuar. Po. E gjen kohën. Ne jemi një ekip shumë më po si është sfida për të prodhuar personazhe çdo ditë në emision për ditë. Oh. Sigurisht që duhet të ketë disa gazetarë tjetër. Po. Jo, programet nuk bëhen vetëm. Kur? Ai që mendon se absolutisht jo, po ka njerëz që dora, ka njerëz që mendojnë që i bën gjitha vetë. Mendojnë. Nga mendimi tek. Në moment që kuptojnë që zbulojnë dhe veten pastaj. Mendimin e kuptimin është me saf. Nuk bëhen kur programe. Nuk bëhen kur programet vetëm. Programet gjithmonë kanë njerëz që punojnë fort. Pas, unë kam gazetarët e mi, të cilët, po. Përgjithsisht e kam përdorur, kam patur gjithmonë në punën time kam patur formulën e brainstormit. Domethënë nuk jap ti do po shtot, jo. Jemi gjithë bashkë. Ha, dhe ulemi e fshasim. Po, ka të bëj shumë kërë redaktori, ka të bëj shumë gazetarët, ka të bëj shumë që të gjitha. Dhe më thonë... Ulemi gjitha. Po, por është e vështirë. Që ke fituar ndër vite, të ka bërë që të njohësh mirë. Pa tjetër. Me gjitha të produksionit... Të besoj që i ke prek vet nga pak gjitha. Të gjitha, po. Unë kam punuar gjithë shka. Unë kam punuar punën e parë të vërtet, në fakt, unë nuk e kam bërë në televizion, po jo në ekran. Unë kam punuar, i thënë që se janë paguar kokërleku, te televizioni a një dikur, shumë vite më përpara. Rëndësi ka pjesëmarrja. Dhe kam punuar, kam qenë kështu, gazetar kulture, dhe aty e shfrytëzoja maksimalisht për të mësuar. Ja që ta dish ti një gjë, ja ta them në tavolinë, ky djali që vjen këtu në tavolinën tonë dhe na ndihmon gjithmonë edhe me opinionet e tij dhe me të ftuar dhe ka qenë shumë pesh pjesë organike, paguhet me asnjë kokërleku dhe vjen për pasionin e madh që ka për televizionin dhe për pikërisht për këtë. Po e dashka më shumë këtë djalë, a e di pse? A e di pse? Besoj e ke seriozisht apo jo? Këtë gjë. Jo, a di pse të pyes? Seriozisht. Sepse sot nuk gjë e parë që ti bën me një të ri që do ta marrësh në punë, do ta ti ofrosh të jetë pjesë stafi, të punojë në profesionin e vet, gjë e parë thon se ai kam rrogun. Sigurisht. Është shumë e mirë, është shumë okay, secili ka të drejtat e veta, po duhet ti shkelësh ta tregosh një çfarë pune ditë bësh, që të themi se çfarë rrobe. Me dyshe se ke funksionuar edhe me dyshe moderatore. Po pra një e kam përball. Okay. E ke gjetur teatrin Mardhën, ke ke pas kimin më të madhe, ke prezantuar Majën, Marion Arusin,
vazhdon pothuajse edhe në programin e mëngjesit tash. Përgjigje vazhdon. Përveç meje, meqense unë jam përgjigje. Jo, do ta them për të gjetur. Fjodor, ti ke qenë ftuar ai me disa herë dhe vërtetësia më ka bërë. Eksakt. Dhe të siguroj unë ty që unë jam totalisht padorashka dhe ndonjëherë edhe ha edhe, si është ajo? Çka kokos për këtë punë, po nuk e kam problem fare. Un kam një gjë që e kam parim pune me kolegët e mia. Tani unë nuk kam bashkëprezantues. Kshu ka qenë programi. Po, më përpara kam patur bashkëprezantues. Un kam një gjë që mendoj është zgjidhja e çdo problemi në një dyshe televizive, kur secili nga moderatorët e kupton vendin ku është. E kupton rolin që ka dhe kupton rëndësinë e vet. Un kam shkuar mrekullisht mirë në perfeksion me Anjeza Majën. Un kam shkuar në perfeksion me këtë vajzën këtu. Un kam shkuar jashtëzakonisht shumë mirë me Erion Arusin. Un kam shkuar mirë sepse e kam ditur vendin tim. Un e dija shumë mirë që në programin e shtëpinë tonë Anjeza Maja ishte violina e parë, sepse ai ishte një program i cili dedikohet anvisave, zonjave, femrave. Nuk mund të ishte kur një mashkull violinë e parë. Mashkulli do ishte violinë e dytë. Dhe është shumë e rëndësishme ta kuptosh këtë. Vendin që tempo. Absolutisht. E njëjta gjë ndodh pastaj me programet e tjera ku balancimet ishin pak më ndryshe, pa, sepse kishte pak më shumë aktualitet, kishte edhe tema të tjera, por mendoj që çelësi i suksesit përveç faktit që ti je një njerëz i mirë, një njerëz që i respekton kolegët, pa, është edhe fakti ta dish vendin që pranosh ato të tjera. Sa bukur që ka folur. A shumë? Ne të dy kemi bashkë moderuar për gati 6-7 muaj dhe unë nuk di që jam zënë një herë me Albanin dhe nuk po ja them të se kam është mindseti që nuk e lejon dhe vetë që besoi. Unë nuk zihem me njerëz. Asnjëherë. Domethënë po të më shohësh mua duke u zënë me njerëz do thotë ka arritur fundi. Nuk e di domethënë, është apokalipsi. Sidomos me kolegët, njëherë në mënyrë kategorike nuk zihem as jam zënë kurrë, nuk e mbaj mend të jam zënë ndonjëherë me një koleg. Sepse është kjo. Është fakti që unë e di kush jam. Unë e di kë kam përballë dhe ja imponoj edhe kolegut që unë mund të kem në bashkëpunim, që dai ta kuptoj kush jam unë dhe kush është personi. Domethënë është shumë e thjeshtë kjo gjë, është për mua shumë e thjeshtë. Thjesht ka njerëz pastaj të cilët nuk duan ta zbatojnë. Po, kjo është një gjë, por si formulë është? Sigurisht. Shiko, e Keldi. Keldemi, po. O zot, kjo emër. Më përndjek, më përndjek. Është aq mirë. Sa është i keq, po pse duhet më përndjek kudo që shkoj? Ti përndjek si emër dhënit me Keli. Si mund t'i kesh marrëdhënie tek qia me Keli? Asnjë shans, asnjë shans nuk ka. Si mund t'i kesh? Jo, doja të thosha, të ka ndikuar me stilin e ti, me karizmën e ti, sepse Keli në fakt përveç se ka dhe ai ka qenë te vaja, nuk e di nëse ka qenë rastësisht në të njëjtën. Ka qenë para ka ikë, ai kam shkuar. Dhe si është domethënë marrëdhënia, si e lini stafetën njëri tjetrit në këtë emision aty para ditëve në ABC? Përpara se ta fillosh, a mund të them një sekret botë? Ne të dy bënim një emision së bashku dhe Keli e ka marrë Albani në telefon. Dhe i ka thënë, si e, mirë Keli jam, a të pëlqen ajo kënga Wind of Change? Ke ishte oferta që i bëri. Ishte oferta që i bëri, pra a do ti që të ndryshosh vendin e punës dhe pastaj ti mund ta vazhdosh? Është Keli, shiko, unë mendoj që është shumë. Unë mendoj që është në karrierë. Ka dhe një lajm, domethënë së fundmi, që libri i tij i fundit është publikuar edhe në gjuhën gjermane. Po. Dhe gurët e ka gurët e vetmis. Gurët e vetmis, pra. Domethënë kemi edhe një big news për këtë temën, që është po. Do thoja jo këtë. Jo, s'pa kaçuar. Do ta thoja këtë gjën tjetër që ka të bëjë me shkrimet, sigurisht. Unë mendoj që është fat i madh, do vi koha shumë shpejt. Jam i sigurt për këtë. Që unë edhe shumë kolegë tjerë që kanë punuar me të thonë që unë kam punuar me Keldemin. Sepse ai Keli, unë nuk di të bëj dhoshe, nuk di fare, por po i them realisht ashtu siç e ndjej, është aset. Edhe është jashtëzakonisht shumë imazh, mendoj unë, i rëndësishëm në media dhe është përveç kësaj shkollë më vete. Sa do ti mendon që ke mësuar, nga Keldemi mëson gjithmonë. Vazhdon akoma ke për të mësuar. Në fakt më në këtë pjesën e shkrimtarit ka filluar të më pëlqej shumë shumë fare. Ja. Është më mirë se gazetar. Është më mirë se gazetar. Po, është shkrimtar shumë i mirë. Është më dëgjosa dëgjonte atë tjetër. Sa gjë, ja them. Është shkrimtar më i mirë se sa gazetar. Okej, më duhet të mbritur po. Një detaj të vogël, Albani. Tu tani do të thoshte që është pjata larës. Po sigurisht. Edhe kuzhinier është shumë spektakolar në kuzhinë. Ai është më mirë se unë. Unë zgjat gatuaj asgjë.
Sa gatuan Keli? Keli është TikTok-un unë e kam thënë nga Albane. Domethënë ka qenë një rrjet social që nuk e di afare. Mendoj që të ka ndihmuar edhe fakti që je aktor për të bërë edhe më interesante videot. Se ka video shumë interesante të tua. Jo, nuk bëj, shiko. Un videot e TikTok-ut i bëj kur më vin, nuk është se i gjemoj për të bërë dhe nuk e vras shumë trurin. E para, se po tisht ashtu kisha një. Si humori të bën shumë. Po, kjo më ka ndihmuar pak. I bëj kur më vin. Jo me detyrim, jo që du t'i bëta tjetër sepse ka kshu, me ta ma me agent. TikTok-u nuk e kam njohur kur doli, do më thënë para pandemis. E ke rjerin të preferuar njërë. Dhe, do më thënë, ka qenë shumë i mirë, më pëlqen të shumë, është bërë qik, është bërë qik bastard, me thënë të drejten, është bërë qik shumë vulgar, është shumë jashpër, është bërë një rrit shumë jashpër dhe kam filluar të jem pak... Ka humbur kontekstin që nisi. Komplet. Sepse dikur ka qenë shumë i mirë, kishte gjëra shumë fun, kishte gjëra kreative. Njerëz që kërcënin, si jep të dorë, është e mundur të takova me të hënën e ardhshme, është jo, jo, e kuptoj, e kuptoj. Keni shumë të drejtë, e kuptoj që është një ndryshim në moment të fundit edhe mund të bëj pak të dhënë. Është një mohabet i thjeshtë, unë dhe dieta, që dora statistike. Realisht e kam të pamundur, nuk mundem dot të vi. Kam të vi dieta sa sjell. Po. E di. E di që u po cako që po e shty, por në fakt... A, që në vitet 90, ka u shtyrë. Kjo është një ndër vitet, një ndër vitet. A, vitet e TikTok-u. Jo më mdha karamele, o sa pak. Ajo është o zambak, po unë dhe më o sa pak. Se kënga është o zambak. Shtë të këtë i parë vitet nësa top që ke i qëndë dhe si e ta nisi ndjesht. Më e bukur. Ma, njësoj bukët dhe. Da bukët dhe. Nuk është të bukët dhe i diferencë shumë e madhe. E i gëtë mojë një qëtë, sepse në fakt, unë kam një parim, unë kam një parim të animë, nuk kam më, njërës dhe fjalla termi i shëndosh duhet hequr. Njërës me forma, sepse është mënyra me mirë të shëndetshëm. O dhe i baruar në rastin të. I dhe i tharë. I tharë më të thua, se shëndetshëm, ja, a jemi ne të dy të shëndetshëm, o detyruam të bie, jo njëri shpyla. Por kam një pyetje, e cila shpresoj që do të të mbaj edhe në pjesën që vjen. Si i ke marrëdhëniet me gjyshrit, nëse i ke të gjithë ende, dhe si, du më thënë, i ke vërë këto personajet publike që i përdorin gjyshrit, gjyshet për t'i futur në Instagramet dhe në TikTok-et e tyre dhe i kanë këtyre në personajet? Gjyshatornës, jabesit. Gjyshi agentës. Unë, patkesisht nuk i kam asë njërin për gjyshrëve, asë nga mami, asë nga babi. Por që i ka kjeri përsa? Nuk e ti. Jo. Nuk e kam pyet në kur. Unë kam bërë edhe unë program një temë për të gjënë, sepse realisht më është dukur një trend. Një trend i ri i cili është futur dhe ka shumë personajët të cilat e bëjnë të gjënë. Unë mendoj që nuk ka asë një lojë problemi dhe në momentin që nuk te kalohet, sepse ka ca gjyshe në TikTok, që menagjohen vetë, që... Nuk e ditë më thënë, dalin jashtë kontrolë. Me që paske një mendim, baje, baje, dhe me që paske bërë këtë temë paranesh, oke, shumë më mirë, sepse duham të kemi një mendim gjykuas, do të shkëm në japësirë publicitare, do të këthemi në pjesën e tre, do të flasim për gjyshet e TikTok-ut dhe për këtë trendin, që Albani, sigurisht, se paske trajtuar paranesh, se kështu është luft temash në ekranet e përdiqme. Personaj. Jo, që shëftuar një gjyshe personajave. Kam pas Genta Gjalpi. Mo, sa të kemi dhe nësot. Shumë mirë, aqë më mirë. Perfekt. Kam pasur tjetër, kam pasur edhe Juli Dhamon. Dhe kam pasur edhe, tani, do të kem pasur edhe një dy tjepë nuk e mbajnë. Ne të vaj pastaj. Ok, pastaj. Shkem publicitet e këthejemi në pjesën e tretë.